Në të njëjtën mënyrë si arritur të gjitha çmimet e ushqimeve dhe çmimi i naftës ka pasur rritje të konsiderueshme. Rritja e çmimit të naftës ka ndikuar mjaft jo vetëm për qytetarët, por edhe tek një sektor i veçantë siç janë punojësit e transportit publik. Shtrejtimi i karburantit sjell ndryshim në mënyrën e transportit, pasi detyrimisht kjo rritje do të ndikojë tek puna e taksistëve, që do të detyrohen të ngrenë çmimet e rrugës. Në mbar botën, rritja e çmimit të naftës i ka detyruar shumë njerëz të gjejnë mënyra të reja për të shkuar nga një vend në tjetrin. Në mjaft vende shumë njerëz po eqin dorë nga transporti publik dhe po ecin në këmb për të shkuar në punë. Një nga punonjësit e transportit publik shprehet se ka që në orët e para të mëngjesit që nuk ka asnjë klient. Nafta është baza e jonë që e lëvizjes me taksi. Edhe gjithçka ndikon ke nafta, ne atje kemi burimin. Në qofë se unë mere 20 litra, do me thënë më para me 20.000 lek, për shemë punoj gjithë ditën, i me do 30.000 lek që të lëviz gjithë ditën. Kështu që kush dhe të hajtë, të hajtë klienti. Se kush dhe hajtë, hajtë unë. Sigurimet janë ngrit, nafta janë ngrit, kjo ujë janë ngrit, dritat janë ngrit. Ku të shkojmë? Me unë nuk kam bas asë lëvizje fare. Punoj, s'punoj, shteti do lekët. Kështu që mas datës 20, neve kemi 200.000 lek gjobën, qofë se nuk do të paguim sigurimet tona. Pra jeni detyruar që të ngrini lekët? Normalisht, qofse nuk i ngrem, jemi në humje për vete. Rritja e çmimit të udhëtimit nuk është zgjidhje sipas taksistëve. Ata i friksohen humbjes së klientelës. Po si rrisim dot ne, sepse ne punojmë me taksimetër dhe taksimetri ka vendos këshilli bashkiak. Po në qofse rriten çmimet, a mendon që do uli kjo punën tuaj? Po edhe do ulet, se populli është i varfër për vete, kështu që detyrimisht po rrit çmimi, ai do marrë më pak taksi. Çfarë kërkojmë? Çfarë kërkojmë? Ta shikoj shteti këtë punë, të ulë aksizën, ndoshta të karburantit edhe të ulë çmimin. Çfarë klientet ai vjen e pyet 10 herë që të marrë një herë taksi? Sa do më i merr gjithë taksiat me zëra, sa do më marrë vështirë, sa do të marrë unë? Ushqimet dhe karburanti janë produktet që konsumojnë më shumë nga qytetarët shqiptar, të cilëve i rëndon shumë xhepat e tyre, duke marrë parasysh se niveli i pagës mesatare nuk është rritur në të njëjtin nivel.